Dhe akome me mistë dashur të Klan Kosovës, pas ditët kanë të më juroj në shoqërim me Klan Kosovën, edhe një grua tjetër u vrasot nga buri i saj. Një ditë mjaft e vështirë për të mbajtur emision dhe për të diskutuar sërish për një tragjedi të radhës, për cilën fjalet ngjesin dikon mes trurit edhe gojës, nuk kemë as çfarë thua. Do të diskutojmë me atë sa mundemi natyrisht për këtë temë, e cila nuk po ndalet, vrasjet nuk po ndalen. Ngushëllim me gjithë familjes dhe miqve të sëndijerës tashmë. Do diskutojmë pas pak me sociologon Jeton Brajshori, si dhe me Vebim Mujkun për këtë vrasje, se çfarë duhet të bëj vendi ynë që vrasjet të ndalen, të pakohet numri i këtyre krimeve makabre të burrave ndaj grave të tyre, të cilët po vrasin çdo ditë, po dhunojnë çdo ditë, e pastaj me qindra burra të tjerë po i përkrahin ata në rrjetet sociale. Dalim te receta një herë. Kështu duhet jetë fakt, kështu duhet prekemi edhe ky është realiteti që jeta vazhdon, por nuk mund të vazhdohet kështu. Kështu që është shumë e vështirë. Unë mendova shumë çfarë do thonim në këtë pjesë të emisionit, vetëm e di që nuk është në kulturën e shqiptarit as më kanon që të preken fëmijët dhe gratë. Kështu që është ndoshta ajo që vjen prej shumë kohësh prej nesh. Kultura dhe ajo që ne mendojmë se i rikthehemi her pas here, nuk ka qenë asnjëherë në kulturën e shqiptarit preket femra, edhe kjo është tragjedia më e madhe që mund të jetojmë. Është shumë e trisht edhe me fol, edhe me diskutu, edhe me qenë dëshmitar të vrasjeve çdo ditë. Është fatkeqësisht. Do të thonë ne mbetemi pa fjalë dhe lotët pastaj na pushtojnë, kështu që unë duhet të të përgëzoj që ti vazhdimisht live përballesh me këtë pjesë, sepse nëse xhirohet një emision, njeriu gjen edhe mënyrën për ta mbledhur veten, ndërsa ne jemi për çdo ditë live dhe duhet ballafaqohemi edhe me gjendjen tonë emocionale, sepse jemi femra vet, jemi vajza vet, jemi bashorte vet, unë kam edhe vajzë, edhe shumë e vështirë që të dish të transmetosh atë që duhet përballë shikuesve. Do të gatuash? Po, unë do gatuaj. Në vimësi të gjithë recetave që ne kemi bërë, sepse jeta vazhdon, njëra